Me thënë Lina është këto dhe Linën e inqizoj shembull. Lina mos u ngut, mos u ngut. Jeni në gjumë në Tarzanit. Gjithçka është këto, gjithçka me Minirin, gjithma me elementet e tij, me Linën, me bicikletën, me kumonët, është Miniri i lëvizjes e tij. Është me rëndësi të flasim të shkëmbit sedimentar. Pra dhe këtu duket Miniri flakë e tij dhe kalimi i xhunglës së tij. Lina vazhdon e përcjellet dhe frigohet të të jetë në këtë xhungën vetë. Hmm? Frigohet Lina vërtet jetë vetë? Edhe dyta nuk do të lë vetë, tu mendoj se Lina do të jetë me mua dhe në përcjellje që do të ketë me mua. Gjithçka, gjithçka e vazhdueshme te Hollywoodi në Firaj. Çka kuptoj ma shumë? Hmm? Te Minirit, okej. Pak e shohim lumin, pak lumin, pak diçka, dhe gjithçka fluturimi i Linës që vjen afër meje. Lina më përcjell mua me besnikëri. Kuptoni? Gjithçka top sekret. Hmm? Disa nga tjerët që vinë nga natyra, nuk di a mund të kemi ndeshje me ndonjëri apo jo, mirëpo Miniri vazhdon rrugën e tij. Kjo që ishte, ishte. Gjithçka, gjithçka top sekret. Gjithçka regjisime, gjithçka e vazhdimit të sijet time. Kush punon me mue? Hmm, Miniri, kush a Miniri marë? Nuk e di, kush pa është, është jashtë me Minirin. Pra kaloni mirë, ju përshëndes, një, të kaloni një kohë të mirë. Pra vazhdoj Linën të afroj në dorën time. Qe Lina këtu është dhe ju përshëndes. Qe pra Lina është këtu dhe Lina për momentin ka pushim, kaloni bukur.